Juftoj të nëndihni në lezim në librit Kisha të Shqipëris Historia, arkitektura, shekuit nga i 4 të kipes mëdjeti Me autor, profesor doktor Aleksandr Meksi Sot, dë gjusë të ndërruar, do të vazhdojmë që të shpletojmë nga ky libr kreun e dytë Shqipëria në shekujt e 7 deri të 15, kushtet historike dhe organizimi kishtar. Konkretisht do të përqendrohemi tek nën tema Shqipëria në shekujt e 7 deri 12, por në emisionin e sotëm do të shqyrtojmë vazhdimin e periudhës përtej shekujve të 7 deri të 9. Fragmentet që do të lexojmë i përkasin kreut të dytë të librit, Kishat e Shqipërisë, Historia, Arkitektura, Shekujt nga i 4 tek i 15 kriza e rëndë ekonomike dhe financiare, e cila përfshiu për andorin, zënja në luftra në lindje dhe ndryshimet demografike, prunë në një pështjelim dhe vështjisi të lidhjeve të atyre teritoreve endet Bizantit dhe përpasoj dëshmit pakta në burimet historike dhe letrare. Në këto shekujt e erët, e vetë mja lidhje ishte ajo në përmjet detit. Kjo është edhe arsyeja që flota detare u këthyet në temën e karabisenve, e cila përmendet së pari rreth vitit 680 dhe luën të rol në një administrative të pushtetit Bizantin për ishujt e gjeut dhe bregdetet deri në Italin Veriut. Kjo pas dështimeve në beteja detare u zëvënsua pas vitit 720 me tem në kiveriotve, si një tem detare për ishujt dhe për pjeste tjera të perandoris në bregdetin e mesdheut dhe rrethti. Më vonë, Për të mbrojtur interesat e perandorisë në Adriatik, krijohet tema e Kefalinis, e cila ishte ndërkohë një manifestim i forcës së perandoris në detin Adriatik. Ndërsa në burimet historike përmendet për herë të parë një strateg i saj në vitin 809, mbështetur në rrethanat historike, e sidomos në gjetjen e vulave të plumta më të hershme të tre strategëve të temës së Kefalinis. Prigent e daton krijimin e saj në fundin e viteve 60 të shekullit të 8, gjë që tregon një herazi se kjo tem më janon atë të Sicilis nga përgjegjësia për këto teritore. Për funksionimin e pushtetit bizantin në Dyrrakion, kemi si dëshmi interesante një vull plumbi të gjetur me mjaft gjasa në pulja, e cila për nga stili si pas prigentit, njason me një nga vullat e lykastos strategut të kefalinis. Për datimin e saj, ndihmon formula e hyrjes për lutjen, për trinin e shenjit dhe mbyllja me amen që janë këto karakteristike për periud në partë i konoklastis. Bi këto të dhëna prigent e daton në fundin e viteve 720, Deri 760. Ai mendon se kemi të bëjmë këtu me vulën e një nicesie ushtarake përfaqësuese e elitës lokale. Me interes për të dëshmuar lidhur me qeverisjen e Prapatokës, ashtu edhe për vazhdimin e shtrirjes së pushtetit bizantin në ato teritore, është edhe gjetja e dy vulave. Njëra, Theodor Spathar Perandorak dhe Arkondi Vangelzenis dhe ndodhet në Bukuresht e datuar nga i saj Banesku në shekujt e 7 deri të 8. Nësa tjetra e Hilarion protospathar per Andorak dhe Arhondi i Vagetenis. Ndodhet në Athinë kjo dhe është datuar nga botuosi i saj Konstantinopolos në shekujt e 9 dhe të 10 nërsa nga Shlumberger më vonë në shekujt e 10 dhe të 11. Këto të dhëna, si dhe përmendja në gjysmën e dytë të shekullit të nëndë e, e peshkopatës me të njëti në emër, që nuk duhet të kënë qënë një kri i miri në atër teritor, të se ajo arkondi banoj së paku nga një shumis popullësie jo slave, e cila ishte në nësundimin e perandorisë Bizantine dhe që eventualisht lidej me dy rakion, dhe nga mesi i shekullit të tetë me temën e sa përkryuar të kefalinis, nërsa pas krimi të temës në Nikopojës, varej prej saj dhe mbetet emri një krajine e cila përmendet derivon. Në të vion të kisha vendase që, si edhe më parë, i kryen të shërbesat e saj në gjuën greke. Ajo si peshkopat nuk përmendet më. E, me sa duket nga i shekullit të djetë me riorganizimin e kishës në krajinat e perëndimit, kemi ridalje të qendrave të vjetrat të cilat mbjetojnë dhe funksionimin në tokat e pushtuara nga bulgarët të peshkopatës etnike në vëlç për slavët dhe peshkopatave për popullësin vendase se peshkopat në Glavinicës dhe ato të himarës në -Nau për për në Naupaktin. Përsa i përket të shtrirës e saj në tokat e proto shqiptarve, mendimet janë të ndryshme. Në vitin 1108, përmendet që prisi i normanve, Bohemondi, mbrin në janin duke ardhull nga Vagenetja. Përmendja tjetër, është në Partito Romano në vitin 1204, ku Venedikut ndër të tjera i jepet edhe Kartalurati i Vaganetis, dhe që i jepet në radhë pas Glavinicës dhe përpara Janinës e Glikit. Vion gjithashtu përmendje të saj në ndodhi të shumta historike dhe në akte të ndryshme qoftë si vend, krahin e deri si tema e Vaganetis vazhdimisht këto, deri në shekullin e 15. Po kështu, atë e gjejmë të këregistri San Gjakut, Arvanid, ku ka fshatra dhe timare të cilat cilësohen në nahien apo në vilajetin e vajonetës dhe që shtërien në një teritor të parafort me të më pashmin. Nga shqyrtimi i përmendjive të shumëta, kuptohet se vagenetja shtërit në zonë në vurgut dhe delvinës deri në konispol dhe motej ka dalje në detin jonë dhe në të bën pjesë dhe krajina rreth sopotit me sjetar borshi i sotum. Ajo ka qenë në kone vonë edhe një tem bizantine cila shtrije i deri afër janinës dhe që përshinde edhe himarën. Nga një emër vendi, në një zonë të vogël, shojmë që të cilësoj një teritor më të matë se sa himara në veri, deri në gliki e nga bregdeti në malet në shpinë të gjirokastrës për që njëne Butrintit si një qytet port në duart e Bizantit gjatë këtyre shekujve të erët, mendon dhe kislinger, si pas të cilit Butrinti mund mos ketë qenë braktisur plësisht në shekullin e shtatë dhe ka vijuar jetën deri diku në mënyrë modeste për të gjallruar pas kriimi të temës një Nikopojës në mesin e shekullit të nëndë, që, si pas ti, dëshmohet me zbulimet e vrinës dhe ndërtimin e murit të poshtëm për animor, dy kullat të, të cilit gërmuar në vitet 2004-2008 nga Kamani dhe që u përdorën për banesa si dhe rifortifikimet e akropolit që si do qoftë kërkojnë gërmimet më teshme për këto shekuj për të sqaruar kështu jetën e butrin mesjetar. Si pas studimeve të djetë vjeqarve të fundit për vazhdimin e jetës gjatë mesjetës hershme, në shumis në vendbanimeve të trasheguara nga periudat e mëparshme, Evidentohet vetë fakti se pati ndryshime jo të pakta në strukturën urbane për shkak të rënies së përgjithshme ekonomike të perandorisë bizantine, e cila pruri për që një pjesë e vogël e banorëve të qyteteve të strehohen në akropolet apo kështjellat dhe të tjerë të largohen drejt qendrave rurale dhe në vende më të sigurta. Kjo u shoqërua edhe me ndryshime thelbësore në administrimin e tyre dhe të territorve pranë nga ana e pushtetit qendror e në rastin ton dhe nga vështisit për lidhjet me të, si në nivelin e dikur shumë të antikitetit vonë. E në këtë kuptim, gjatë kësaj periude, ka një dalim dërmjet qyteteve dhe pra patokës, që ka përpasoj munges në një ndarje të prerë për temat qytet fshat pra patok, pra mos përmbajtjen e bipolaritetit urban rural dhe format të ndërmjetme. E të tila ishin shumë qendra peshkopale në vendbanimet të vogla ndikojnë në këtë gjendje të ndërmjetme struktura e vendbanimit të shekullit të 7 deri të 9 në kushtet e krijuara, por edhe faktorët shtet, kish, ushtria dhe natyra e zhvillimi ekonomik. Mund të themi se e njejta dukurin ndot edhe në qytetet bregdetare të Adriatikut Lindor dhe në prapatokën e tyre si ka rezultuar nga gjetjet arkeologike në to. Studiusit e vendosjes e slavve në teritorit Bizantinet Balkanit, arritën në përfundimet se ata, për numrin e kufizuar të tyre, disa djetra mira, nuk mund të popullonin të gjithë teritorin, dhe fjala këtu është për teritorin nga Istria në Ulqin. Ata u vendosën në afërsi të rrugëve kryesore dhe në teritoret më pjellore të Dalmacisë dhe të prefekturës së Ilirikut. Një erazi ata ishin të prirur që të përdornin apo rindërtonin vend banimet romake e ato bizantine të përmasave modeste, si qendra administrative por jo të prodhimit por me e kryshtërimin e tyre së paku në vite 850-950, kishat i ndërtonin e ashtë vend banimit. Gjithashtu, për zotin Zivkoviç, popullësia u toktone si da banonte në tokat e punushme, deri në fundin e shekullit e nëndë, u slavizua dhe nuk është dukë. Edhe zoti Bulic vëren për teritorin e prevalit dukurin e ruralizimit të qyteteve dhe futjen në to të elementve të ekonomisë rurale dhe arkitekturës fshatare. Qytetet të cilët mbjetuan vazhduan kështu në format të ndërmjetme. Përto, ndërlidhja me metropolin bëhet në përmjet rrugës detare, nërsa në brendësi, popullësia vendase jetoj për një kotë gjatë në enklava heterogene. Qytetet si Urqini, Tivari, Zvaci, Zvaci, që vionin nga antikiteti i vonë, mbjetuan dhe hynë në mesjet me popullësit të kryshterë dhe kjendra dioqezash. Në studimin e ti mbi fortifikimet në shekuit e antikiteti të vonë dhe mesjetës e hershme lidhur me dyndjet slave, Bulic vërën se këtat fundit vendosen përgjat luginave të lumejve dhe në ullëtësira dhe se vendasit jo vetëm që u drejtuan në lartësira, por edhe në fshatrat ku qëndruan filluan të organizoheshin me ndërtim punishtesh dhe ndërtesa të kultit. Vetëm pas shekullit të 9 dhe të djetë në luftrat serbo-bulgare, slavët filluan që të ke nevoj për kështjelat e braktisura. Edhe autor të gërmimeve të butrintit duke risuduar strukturë në urbanet të ti gjatë shekujve të erët, pranojnë se vazhjimësia e jetës në atë vendbanim dhe në prapatok në ti kumbetjet e ndërtimeve dhe jetit arkeologike të regojnë viju shmëri të jetës në butrin sigurisht jo në nivelin e antikitetit të vonë, por në përputhje me kushtet e reja të shekujve të erët. Duhet theksuar, se për mes jetën në butrin ende nuk kemi kërkime në nivelin dhe në shtririn e kërkimeve që janë kryir për periudat e më historike, qka edhe është e domozdoshme për të patur një tablo më të sakt të jetës e Por si do qoftë, për në të cilat kanë rritur autor të kërkimeve më të fundit në butrinë, janë me interes për të dëshmuar dukurin e vijimit të jetës gjatë shekujve të 7 deri të 9 dhe më vonë. E në këtë kontekst duhet të kuptohet datimi i rindërtimit të bazilikës së madhe në fundin e shekullit të 9 me krijimin e temës së Nikopolis. Në Ilirin e Jugut, ku në antikitet popullësia autoktone kishte filluar të dallojë si Ilirët e Mirfield, si një bashkësi etnokulturore më vete, me gjuhë dhe me kulturë të njëjtë, popullësia vendase në ndodhite shekujve vazhdoj në popullësin e arborve mesjetar që përmenden në të njëjtën trev nga shekulli i njëmbëdhjet dhe këtej. E ky fakt dëshmohet edhe nga të dënat e gjusis shqiptare dhe të arkeologjis mesjetare. Zbulimet arkeologike kanë kryuar një tablot të qartë të vazhdimsis etnokulturore i lire në provinsat e Dardanis, Prevalitanës dhe të dy e Pirve në një kultur të vetme dhe vendase. Kjo kulturë re, e re, bardhësit e së cilës janë pasardhësit e ilirëve, ka lulëzuar në shekujt e 7 deri të 8, kur formohen arbëreshët. Dhe kjo rezulton si në Shqipërinë e Mesme dhe të Veriut, ku kultura mesjetare arbërore njihet me emrin e kulturës së Komanit, edhe në Shqipërinë e Jugut, ku gjithashtu shqiptarët e hershëm janë bardhësit e saj, duke përbërë në këto dy grupe një kulturë të vetme. Kur erdhën slavët, kultura autoktone tashmë ishte e formuar dhe infiltrimet e vrejtura nuk e ndryshuan atë. Por edhe të dhënat e antropologjisë e kanë pohuar një gjë të tillë. Kështu, pavarësisht nga shmangjet e leta vendore, gjatë mesjetës baza antropologjike mbetet kudo e njëjtë me përparësi Adriatike. Kultura arbreshe e mes me një varg tiparësh të njëjta dhe me variante krajnore, dëshmonë se elementi etnik vendor në kushtet e rejat mes jetës ka prietuar një farë zhvillimi që shpërret si në prodhimin material ashtu edhe në forma të reja të kulturës. Këta element mbetën edhe pas shekullit të 7 deri të 8 si përbërës të rëndësishëm për saktuës për, për bashkësinë etnokulturore arbreshe. Mos përmendja për disa shekuj në burimet historike e popullësisë arbreshe shpjegohet me faktin se popullësit autoktonet për andorisë bizantine që ëshin ose me emërtimin tradicional të provinsave antike, ose me termat reja të administratës bizantine dhe në përgjësi që ëshin bizantinë romej. Por, kur kjo popullësi nga shekulli i një dhe këtej bëhet një faktor aktiv politik për kryengritjet ngritjet kundur pushtetit qëndror, atër shfaqet në burimet bizantine me emrin e vetëve qante etnikë. Në historiografinë e sot, me mbijetojnë tezat për një ardhje më të vonë të shqiptarëve se sa ajo e sllavëve në territoret ku ata banojnë sot. Do të thënë, u mohohet autoktonia e tyre. Ndërkohë, që për këtë jo vetëm që janë shprehur një numër për herë dhe më i madh studiosish, por nuk mund të kundërshtohen të dhënat që sjelli gjuhësia dhe arkeologjia. Ne nuk duam që të bëjmë një rimarrje të problemit, por do të ndalemi në tezat më të fundit të paraqitura nga Popoviçi, i cili ndryshe nga studiues të tjerë jugoslav nuk pretendon për përkatësin në slavet kulturës atë të komanit të cilin a i e quan koman krujes, tezë që në përgjësi është mbrojtur jo vetëm nga arkeologët shqiptarë. Gjithashtu a i mendon se të parët e shqiptarëve proto shqiptarët, si që quen a i, kanë qënë në këto vende në male mbi 900 metra lartësi dhe zbritën jo më parë se sa të kryoj tema e dursit pra jo për para fillimit të shekullit të nëndë. Për të kultura, koman, kruj, i takon një popullësie të romanizuar, nërsa slavët janë nërmjet këtyre dy popullësive në zonat ku është toponimia slave dhe kontakti shqiptaro-slavë ndohte në zonat nga 600 deri në 900 metra lartësi. Por, leti shqyrtojmë në veçanti këto teza. Problemi romanizimit i romanizimit të popullësive ilire lire mështetet nga Popovic me pranin e dëshmive epigrafike latine në teritorët e epirit të ri dhe të prevalit, duke arritur kështu në përfundimet se në qytetet koloni dhe në municipet romake, gjatë shekuve të partë e rëson, popullësia ishte kryesisht me preardje italike e në mas më të pakt orientale dhe ilire, lire, Nërsa, në brendësi Romanizimi ishte më i vogël dhe me sa duket aty mbi zatronin i lirët dhe gjua i lire. Nuk na duket i sakt në pikpamjet metodës, po himi i ti se me qenë se nuk ka të dhe të tila për brendësin, nuk dim në qëfar mase flitej i lirishtja, apo nëse nuk flitej fare në vendbanimet modeste të fushës dhe të luginave lumore. Për ne, nuk mund flitet dot për përmasat e romanizimit në veri dhe të helenizimit në jugë, të cilat duhet të kenë qenë më tepër në aspektin e përdorimit të gjuhës për qëllime zyrtare apo në gurët e varreve. Madje Mihaescu, kur flet për lumin shkumbin si një kufi të zonës latine pra romake me atë helene në pikpamjet e epigrafis, shprehet qartë se kemi të bëjmë me një ndarje kulturore dhe jo etnike. Mbishkrimet latine janë gjetur vetëm në disa qendra banimit të Shqipëris, madje në një numër të kufizuar. Kjo pra nështë një mënyrë nuk përvonë se kemi një prapje të juhës latine dhe përjedhoj një popullësi latinisht folse dhe një romanizim të saj. Jatë për juhës romake në provinsat e iliris e jugut nuk pati aspekt nërshime etnike, por vetëm një akulturim të shtresave të veçantat popullësis qytetare. Po kështu, numri i këtyre mbishkrimeve dhe i vendgjetjeve të tyre të regon se në ilirin e jugut nuk kem një dyndje romakësh dhe italikësh si në provinsat e tjera, që të ishte kjo një faktor romanizimi. Kultura materiale e zbuluar gjatë shekujve të antikitetit të vonë, flet jo vetëm për një kultur të njëjtë, por edhe për një zhvillim të buqësis dhe për rritin e rolit të fshatit në jetën ekonomike të këtyre trojeve. Ndër argumentet e tjera që sjell Popovic për romanizimin e trevave të Shqipërisë mesme dhe asaj të veriut, ishte edhe thënia e perandorit Konstantin Porfirogeneti 913 deri 959 se romanët e pjesës jugore të provincës së Dalmacis me sun me tavare u detyruan që të zhvendosen në disa qytete dhe ishuj të Dalmacis dhe në krainat e dy rahut. Perandori përdor këtu fjalën në roman në dallim nga Romei me cilën si që djetë kuptohen shtetasit e perandoris Bizantine, që në gjuhën e burimeve quen edhe grek si përdorues të greqishtes dhe jo si greqisht folos dhe aqë më tepër jo të etnis greke. Kjo në ashtyn që të shojim të këromakët e porfiro gjenetit dhe të burimeve të tjera edhe përdoruesit e gjuhës latine për qëllime zyrtare e met huajt, pra jo qdoher një popullësie romanizuar. Edhe mjaft shekuj më vonë, shohim që të ruhet ky cilësim duke i quajtur latin këta banor, sepse lidhen në pikpamje kishtare me perëndimin. Madje edhe në shekullin e 15, Marin Badleti tallet me banorët e Drishtit që kërkojnë të veçohen nga bashkëdetarët e tyre, duke pretenduar se janë pasardhës të romakëve latin. Ndërkohë në dokumentacionin e kohës me grek kuptohen ortodoksët, qofshin këta edhe slavë duke vlerësuar shqyrtimin që Popovic i bën kulturës së Koman Krujës, siç e quan ai, do të donim që të vërenim se kërkimet shqiptare kanë treguar qartë se kjo kulturë e emërtuar kultura arbërore shtrihet edhe në Shqiprinë e Jugut. Nga kemi edhe gjetjet e Dukatit, Piskovës, Rehovës dhe Rapskës, ku shqiptarët e hershëm janë bartës të saj duke përbër këto dy grupe një kulturë unitare përmërsisht nga dalimet kjo hedhë post edhe nësjonet të tila si romanizim dhe helenizim me shkumbinin si ndarje të të dy e zonave. Për mendimin ton, Popovic me pranimin e karakterit jo avaroslav të kulturës koman kruj nga njëra anë dhe të proto-shqiptarve si vazhdues këta të ilirve dhe autokton si pas ti në male dhe baritore në trojët e sotme, me sa duket dhe si rezultati pranimit me ndonjë rezervë të bisis si ilire të ju shqipe, nga nga tjetër, do të duhet që të vinte në një mendim me historian shqiptar dhe të huaj që gjatë dy shekve janë të shumët në numër në qështjene autoktonisë të shqiptarve në trojët e sot me të banura prej tyre. Këtë a i e mohon si rezultati karakterit si pas ti romano bizantin apo roman e kristian të këti qytetrimi dhe sepse leksiku gjusë shqipe zbulon po si pas ti në një mas të gjerë kushtet natyrore, ekonomike dhe shëqrore në të cilat u formuan shqiptarët për para se të dalin në skenën historike të shekullit të njëmbëdhjet. Mos vërtetimi i këtyre dy hipotezave bazë, ku mbështetet a i dhe shumë të tjerë për para ti, përbën provën e kundërt për autoktonin e shqiptarve në trojet e sotme të banuara prej tyre. Për Popovicin, fakti se mjaftë vendbanimet fortifikurat perjudës i lire dhe të antikitetit vonë marin nga slavët të cilët nuk i ripopullojnë emra të tipit gradec, gradisht dhe të tjera, dëshmonë se e antik është haruar me ko dhe se për para shqiptarve këtu kanë jetuar slavët. Mirë po pjesa më e madhe këtyre vendbanimeve të shekullit të nëndë të fortifikuara janë teritorit e pushtuara nga formacionet shtetrore slave pas këti shekulli dhe në pjesët lindore të vendit ku popullësia shqiptare vendase në nëmpresion në këti pushtimi dhe të vendosjes i jo okudot të popullësive slave, ka lëvizur pranë duke u tërhequr maleve apo në zona më pak të favorshme. E në të tilla rrethana humbasin toponimet vendase të vendbanimeve fshatare dhe mikrotoponimia, por jo emrat e vendeve kryesore të një territori më të madh, si ato të lumeve të maleve apo edhe të qyteteve. Biblesimi që i bëhet kjo njësë të oponimive slave në trojet shqiptare, mbi të cili në mbështetet kolonizimi slav dhe gjdo hipotez për vendbanimin e hershëm të shqiptarve, apo të proto shqiptarve, kërkon pa tjetër që të ndalemi në të. Studiosit slav në përgjësi e mbiblesojnë këtë toponimi dhe mendojnë se në këto troje, ku hynë slavët dhe u vendosën me banim, nuk ka pasur shqiptar, por popuci autoktone e romanizuar apo të greqizuar, dhe se shqiptarët kanë ardhur aty më vonë. Para së gjithash, kjo toponimi duhet studuar duke përcaktuar qartë ato emërtime vend banimesh që nuk janë slave, por të formuara nga apelativa të shqipes, që janë huazime të slavishtes apo prapashtesa të tila, si dhe ato që janë përkthime. Toponimia slave është e nevojshme të vendoset në ko, do me thënë lidhet me inkursionet e para slave, fundi i shekullit të gjashtë, filimi i shekullit të shtatë, me valë të tjera kolonizuse, për të cilat nuk ka të dhëna historike, apo me shtrije në teritorit veçantat formacionove shtetrore bulgare të borisit të par dhe të shtetit të rashës, apo edhe me një periud ende e më të vonë. Sa do e vështiri që tjetë kjo, këtë e kanë për dëtyrë që ta bëjnë ata që e përdorin këtë material si argument të hipotezave të tyre. Në të kundërt, ato duen marë me rezerva po kështu është do më që të studiojnë më thellë këto emra slav të vend banimeve, do me thënë të shijet nëse shëqerojnë me mikro toponimin slave, që do të thotë se kemi të bëjmë me një vend ku realisht kanë banuar për një ko banorët slav. Shënojmë gjithashtu se mjaft emra vend banimesh janë vën në vend banimet reja nga banorët slav, apo në vend banimet vona nga banorë shqiptar por vetëm pas kësaj mund të nxjerrën përfundime të drejta, të cilat shërbejnë për të gjykuar masat dhe shkallëzimin në kohë vendosjes së vendosjen e tyre në hapësirë dhe kushtet në të cilat kanë ndodhur kjo, si dhe të shqyrtojnë vijimin në kohë, largimin apo asimilimin e tyre. Së fundi, mendimi se këto toponime lidhen me veprimtarinë e administratës pushtuese e asaj kishtare, për të cilat juos slavëve ishte ju zyrtare, nuk është e pabazuar. Vetëm kur të sqarojnë këto probleme të cilat lidhen me ardhjen e më vonë me vendosjen e slavëve në troje e shqiptarëve dhe në marrëdhënien e slavëve e të gjuhës tyre me shqiptarët dhe me gjuhën shqipe, atëherë mund të vendosen mbi një bazë shkencore dhe të përbëjnë argumente vendimtare për çdo teori që ngrihet. E në një kontekst të tillë, një rëndësi të veçantë paraqet përcaktimi mbi bazën e shtjellimeve të mësipërme i shtrirjes territoriale të temës së Durrësit në fillimin e shekullit të nënd, si dhe ecuria politiko-administrative saj në periudat historike që pasojnë. Të dënat që i përmendëm mësipër, në lejojnë që të përsaktojmë kufit verjor të temës e dyrahot. Kto janë gjetjet nga Urqini të fillimit të shekullit të nëndë, si dhe të dënat e Kostandin në porfiro gjenetit, se Dalmacia dhe në shekullin e nëndë është në kufi me dyrahun dhe me kështjela dhe ti me antivarin Elkinionin Urqinin, Elisonin Lezh. Por me interes për këtë është mendimi i Simeonovës, e cila duke nënvizuar mungesën e dokumentacionit historik, mendon se së paku 250 vite për para shekullit të djetë, peshkopatat e Dalmatia superior pra Dalmacia i Jugut, ishin nën varsin e mitropolisë dy rakjumë, së cilës i përkisin edhe si kështjela. Por më vonë, në vitin 925, si pas historia Salonitana, Peshkopët e Kotorrit, Tivarit dhe, tivari dhe Urqinit udhëtuan me anije për të marrë pjesë në Konsilin e Splitit, por që nuk arritën sepse u mbytën nga fortuna që i zuri udhës. Ishte kjo arsyeja që banorët e këtyre qyteteve i kërkuan Papës që të hiqeshin nga varësia e Splitit dhe të vijnë në Tivarin, çka dhe i dha qytetit një rëndësi të veçantë në dalmacin jugore. Por, sidoqoftë, bula papnore për këtë vjen në vitin 1889. Sot dhe gjusë ndëruar, ju lezuam vazhdimin e nën në temës Shqipëria në shekujt e 7 deri të 12, periodën nga shekulli 7 deri të 9 e mëtej. Pjesa i përket kreu të dytë të librit kishat e Shqipëris, historia, arkitektura, Shekuit nga i katri të ki pesëmëdhjeti, me autor, profesor doktor, Aleksandr Meksi. Ju kujtojmë se kreu i dytë e mërtojët Shqipëria në shekujt e 7 dheri të pesëmëdhjet, kushtet historike si dhe organizimi kishtar Pjesa e tëtëmëdhjet, periuda vijuese pra nga shekujt e 7 dheri të nëndë. Ju kujtoj se her në arshme do të vazhdojmë lezimin e nëntemës Shqipëria në shekujt e 7 të 12, por të teksoj do të përfshi shekujt nga i 7, të i 9, se dhe i 10, por dhe rre atere miru dhe gjovshim.